Adrola Dushi provokon me një set artistik, elegancë dhe guxim në një paraqitje ndryshe. Modelja e njohur shqiptare, Adrola Dushi, ka publikuar së fundmi disa fotografi artistike që kanë tërhequr vëmendje të madhe në rrjet. Në imazhet e reja, Adrola shfaqet duke pozuar me një kombinim të pazakontë stilistik, ku pantallonat dhe xhaketa e një kostumi klasik janë vendosur në mënyrë kreative, duke krijuar një efekt vizual minimalist dhe provokues. E fotografuar në një studio profesionale, me ndriçim dramatik dhe sfond të errët, Dushi mbetet besnike stilit të saj elegant, por njëkohësisht sfidon kufijtë e zakonshëm të modës. Me këtë set, ajo shfaq një imazh të fuqishëm femëror, që ndërthur sensualitetin me estetikën moderne të artit fotografik. Fotografitë janë mirëpritur nga ndjekësit e saj në rrjetet sociale, të cilët kanë vlerësuar guximin dhe origjinalitetin e modeles. Kjo paraqitje vjen si një tjetër dëshmi e përkushtimit të Adrolës ndaj modës, kreativitetit dhe vetëbesimit. Nëse ju pëlqeu kjo video shkoni në kanalin e YouTube-it Big Vip Albania Kosova, që e gjeni në bio mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziles që të informoheni për videot më të reja.